Ta pyes edhe Idën edhe më pas edhe Agimin. Ida, sa ti e 63 vjeç? Po. Un kam dalë në mars. Kam punuar në kooperativ. Sa vite punove në kooperativ? Kam vajtur nusën 79 dhe në 91 și 90 u prishën. Nga ndej, kam ardhur në Tiranë. Kam ndënjur në 2013. Murit në fëmi, me halë, me borx, i shkollova, i martova. Tashti, kush do më mbaj mua? Me 93.000 lek. Pra ti e ke pensionin 93.000 lek? Kush do më mbaj mua? Tashti na ka ngelu ne pensionistët, dalim aty në rrugë, ju themi gjuna atyre tjerve që lipin. Nuk i shaj. S'kam të drejt moralet i shaj. Se del nga halja tjej në qimento. A kupto? Tashti edhe unë nga halli do dal. Se unë ke kërkoj do djalit. Me kë jeton në shtëpi? Unë jam me djalin, me nusën. Kam e një mbes këtë vogël. E paç me jetë. Kam dhe bashkëshortin. Po pension kooperative, ka... 60.000 lek. E ka pensionin bashkëshortin? Po. Tashi ku do vemi? Pra ju të dy merrni 150.000 lek, të dy bashkë. 150.000 lek, bashkëshortin e kam me zemër. Ku do vemi ne? Ja, kshu kemi arritur. Dola protestova kot. Do më digjohet? Do më digjohet? Fjala? Se besoj. Nuk e besoj. Arim ne, vim te juve. Ja, ka marrë të këti. A do të pyesin ty ata valo zot? Po, edhe mund të pyesin se si dihet asnjëherë pse duhet ne të mos flasim për gjëra që na shqetësojnë, apo jo? Jo, unë do flas. Prandaj ka marrë, më thotë, unë do flas. Gjë do humbasësh se fole? Jo. Më të ulët se 93.000 lek do të ta japim ty pensionin? Po çfarë do na japin? Kështu që Pashi, ne dalim për flasim se sa. Po, ne dalim për se sot më duhet mua me Ilirin. Ky shtet, që e kemi sot, t'ju heqi, kush ka vjedhur, t'ja u heqi parat. Komplet. Pse ti çoj në burga, Iliri me kapele dori. Pra. Ti do doje që ato parat që kanë vjedhur, të gjithë, kush ka vjedhur, t'ja u japin, t'ja u shpërndajnë pensionistëve. Poplit. Poplit të fukarajt. Jo vetëm mua që janë pensionistë. Pensionist, pensionist. O, po dhe fukarajt që po lip në rrugë, vla. Të qidhe. Për të gjithë, zoti, se është puna me të përne. Të qidhe, unë nuk kam arru këtë të përfajsirë. Që është vjedhë i përgjithme. A kupton? Këtu para që ka këta kanë vjetë 3-4 vite, që nuk janë ngopur o biri nënës, jo japin, popli. Edhe le ta lëri, ta shofim që do bëj Likja, ku nuk ka lek. Ta shofim që do bëj Ramka, që s'ka lek. Rama, se i them Ramka unë ati. Ta shofim. Ta shofim. Baba Saliun, që është brënda flet. Nokën, për këtë më shumë, parat që kanë vjedhur, t'ja dozoj. Të vjen keq për shumë që një politikan e ka pensionin shumë të lartë dhe t'i gjithë. Si s'keq, marr jej 4 milionë dhe unë që kam punuar në kooperativ, më dhëm mezi, më dhëm qafa, nuk e mbajt, kam marrë tutje ti se krejt do të kokën këshu. Se më dhëm, kam ngritur. Ata kam pension, e marrë një pension shumë të lartë, marrin nga ti 800 milionë. Po marrin 4 milionë ata, po i pagon. A kam gabim tu, po marrin 4 milionë. Me 3 vjetë e kanë 500 milionë, të rritë të 3 vjetë. Para që marrin rrugat, 4 milionë a 3 milionë, sa e kanë? 3 milionë e gjusë. Ajde, 3 milionë e gjusë. Po plus edhe komisionet, po të shkallin. Po, 4 milionë. Po ato favorizime që kanë? Tashi, që kanë ata? Ne vim të marrim ati, e marrim një domate, një speck, e një salator. E vim në shpi. Ky zotëria, vajtja tje, i tha me lek. Ajo, i tha s'kam lekët, mërqeskën, tha ajo, dhe shkruaj emrin.